Shikues të nderuar, përshëndetje. Jeni me magazinin informative 55 minuta në televizionin publik të Kosovës. Miqt më të afërt të Kosovës po qëndrojnë në Prishtinë për të kremtuar 20 vjetorin e fundit të bombardimeve të NATO-s ndaj caqeve ushtarake të Serbisë që rezultuan me çlirimin e Kosovës. Bill Clinton takon krerët të shtetit, dekorohet nga presidenti Thaçi. NATO dhe KFOR përsërisin bombardimet ishin ligjore dhe të domosdoshme për të penguar spastrimin etnik. Gjatë minutave në vijim, mysafirët e ftuar në studio do të trajtojnë zhvillimet e sotme politike në vend, ku epicentri ishte shënimi 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës nga Serbia. Emisionin mund ta ndiqni drejt për drejt edhe në rrjetin social Facebook. Qëndroni me ne. Kosova meriton të jetë në Bashkimin Evropian, në NATO dhe në çdo organizatë ndërkombëtare si vend i lirë dhe i pavarur. Kështu deklaroi në Prishtinë ish presidenti amerikan Bill Clinton. Presidenti Thaçi ndau ish presidentit amerikan çmimin Urdhëri i Lirisë për merita të veçanta. Ish presidenti Clinton dhe ish sekretari amerikane Madeleine Albright po qëndrojnë në Kosovë për të marrë pjesë në shënimin e 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, që shënon edhe ditën e lirisë së Kosovës. Për herë të parë në Kosovë erdhi pas përfundimit të luftës në vitin 1999. Pas kësaj vizite në Ferizaj, Clinton u kthye edhe një herë në vitin 2009, kur edhe u nderua me shtatore në kryeqytet. 2 dekada pas çlirimit, ish presidenti amerikan Bill Clinton u kthye për herë të tretë në Kosovë për ta shënuar për vjetorin e intervenimit të NATO-s. Ish presidenti demokrat Clinton u prit në presidencë me nderime shtetërore. Nga presidenti Hashim Thaçi u dekorua me urdhrin e Lirisë e u quajt heroi Kosovës. Prandaj sot, pas 20 vitesh, Kosova është e pavarur. Po jemi shumë njerëz gjatë të këtij rrugtimi kemi qenë së bashku me ju. Mbështetja juaj dhe shërbave ka qenë jetike për lirinë, pavarësinë dhe tash në rrugtimin euroatlantik. Prandaj historia e Kosovës është histori e suksesit të përbashkët. Ju jeni heroi ynë, edhe ju falenderoj shumë me gjithë qytetarët e Kosovës. Clinton tha se bota duhet ta shohë Kosovën si vend të demokracisë. E gjithë bota sot në gjithë këtë trazir duhet ta shohë Kosovën si vend të demokracisë, të përkushtuar, të përmirësohet e të rritë dhe të jetojë në paqe me fqinjet, që është diçka për cilën duhet të punojë çdo shtet, i madh dhe i vogël, brenda dhe jashtë kufive të vet. Mendoj që e keni mundësinë të bëheni shembull i botës edhe për 20 vjet të tjera. Clinton shtoi se ndihet krenar që ishte president në kohën kur populli i Kosovës kishte nevojë për të. Kosova meriton të jetë në Bashkimin Evropian, në NATO dhe në çdo organizatë tjetër në të cilën mund të jetë çdo shtet i pavarur. Pas Thaçit, Clinton u takua edhe me kryeministrin Ramush Haradinaj. Kryeministri dhuroi atij pullën postare me portretin e tij, duke falenderuar që ndihmoi në përfundimin e luftës e në ndërtimin e paqes. Haradinaj tha se Clinton do të mbetet heroi të gjithë brezave në Kosovë. Për bombardimet 78 ditëshe të NATO-s ndaj caqeve ushtarake të Serbisë për të dhënë fund krizës humanitare në Kosovë është shkruar dhe folur shumë. Kolegu Jeton Musliu sjell një kronologji të shkurtër të asaj se çfarë ndodhi nga dita e fillimit të bombardimeve e deri tek përfundimi i tyre. Të ndjekim materialin në vijim. Ky është Beogradi vitit 1999. Serbia po bombardohej nga NATO. Ndërkohë në Kosovë lufta mes forcave serbe e UÇK-s ishte intensifikuar. Gati çdo ditë paramilitarët serb në anën tjetër kryenin masakra mbi popullatën civile shqiptare. Prapa aksionit ajror të NATO-s, ndër më të zëshmit që kërkonte të ndalohej tragjedia e shqiptarëve në Kosovë, që shkaktonte Serbia e Slobodan Miloševićit, ishte presidenti amerikan Bill Clinton. Para se të vepronte, ai dha këtë arsyetim para popullit të tij.
Ne kemi vepruar që të shmangim zgjerimin e luftës për të çaktivizuar mundësinë e shpërthimit të saj në zemër të Evropës, e cila ka shpërthyer 2 herë më parë gjatë këtij shekulli, duke shkaktuar rezultate katastrofike. Clinton nuk kishte shpjeguar amerikanëve se Kosova ndodhej më pak se 300 kilometra nga Italia e që kosovarët meritojnë të jetojnë të lirë. Në vitin 1989, lideri i Serbisë, Slobodan Milošević, lideri i njëjtë që filloi luftën në Bosnjë dhe Kroaci dhe lëvizje drejt Slovenisë në dekadën e fundit, u hoqi autonominë qytetarëve të Kosovës. Ata u ndaluan të flasin gjuhën e tyre, të shkollohen dhe jetojnë jetën e tyre të përditshme. Bombardimet 78 ditëshe të NATO-s i dhanë fund brutalitetit, masakrave së pastrimit etnik të Serbisë mbi Kosovën. Clinton sqaroi para amerikanëve objektivat që u arritën. Nga fillimi ne kishim 3 objektiva të qarta: të tërhiqen të gjitha forcat serbe, të vendoset një forcë ndërkombëtare e sigurisë dhe që kosovarët të kthehen në shtëpitë e tyre, të jetojnë të sigurt dhe me vetëqeverisje. Liria për kosovarët ishte shndruar në mision edhe për ish sekretaren amerikanë të shtetit Madeleine Albright. Dhe ishte shumë e rëndësishme për lirinë e njerëzve të cilët ishin të detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre dhe vriteshin. Tani ka 20 vjet që kosovarët jetojnë të lirë. Ata që para 20 vjetësh ishin fëmijë dhe shihnin shpresë tek ky njeri, sot me zemër e krenar i bëjnë nderime këtij personaliteti, i cili është pjesë e së kaluarës dhe të ardhmës së tyre. Presidenti Hashim Thaçi, kryeministri Ramush Haradinaj, ish presidenti Atifete Jahjaga bashkë me diplomatë të misioneve të huaja në Kosovë janë mbledhur në një tavolinë me presidentin amerikan Bill Clinton dhe ish sekretaren amerikane Madeleine Albright. Thaçi ka publikuar fotografinë nga darka me udhëheqës institucional dhe me 2 liderët amerikanë që vizitojnë Kosovën në kujtim të 20 vjetorit të çlirimit dhe të hyrjes së forcave toksore të NATO-s. Një dolli për miqtë të mëdhenj të popullit ton, presidentin Clinton, sekretaren Albright dhe miqtë tjerë në këtë darkë të përbashkët. Qofshi për jetë të bekuar, ka shkruar presidenti Thaçi në rrjetin social Facebook. Në vitin 1999 mora vendimin si kryeministri e Britanisë për t'u bashkuar me forcat e tjera të NATO-s për të ndërhyrë në konfliktin në Kosovë për ta parandaluar humbjen e mëtejshme të jetëve, për t'i mbrojtur të drejtat e njeriut dhe siguruar stabilitetin e rajonit dhe të gjithë Evropës, ka thënë në urimin e tij ish kryeministri britanik Tony Blair në rrjetin social Facebook. Ai ka shtuar se ky vendim u motivua nga vlerat e tyre të thella, një angazhim për drejtësi dhe trajtim të drejtë të gjithë njerëzve. Në vitin 1999, mora vendimin si kryeministër i Britanisë për t'u bashkuar me forcat e tjera të NATO-s për të ndërhyrë në konfliktin e Kosovë, për të parandaluar humbjen e mëtejshme të jetëve, për të mbrojtur të drejtat e njeriut dhe për të siguruar stabilitetin e rajonit dhe të gjithë Evropës. Përpjekja siguroi një prani paqëruajtëse të OKB-s në Kosovë, siguroi kthimin e sigurt të refugjateve dhe personave të zhvendosur në të gjithë rajonin dhe krijoi një marrëveshje kornizë politike. Ky vendim u motivua nga vlerat tona të thella, një angazhim drejt drejtësisë dhe trajtimit të drejtë të gjithë njerëzve, pa marrë parasysh besimin ose kombin, dëshirën për të siguruar paqen dhe stabilitetin në Ballkan dhe një angazhim të sinqert ndaj popullit në rajon. Ne e dim se sa vështirë do të ishte përparimi dhe paqja, por gjithashtu besuam se populli i Kosovës dhe të gjithë në rajon kishin kreativitetin, mençurinë dhe vendosmërinë për t'i adresuar sfidat e shumta që shtroheshin përpara. Gjatë 20 viteve të fundit kemi parë një brez të ri të kosovarëve që marrin të ardhmen e tyre në duart e tyre dhe kanalizojnë energjitë e tyre në ndërtimin e kombit. Përgëzoj popullin e Kosovës për këto përpjekje. Përparimi do të kërkoj vendime të vështira dhe udhëheqje bindese, por ju e keni bërë këtë edhe më parë dhe mund ta bëni përsëri. Kam besim të patundur se Ballkani më në fund do të ngrihet mbi sfidat e tij dhe do të marrë vendimin e tij të vërtetë që i takon në botë. Pra, derisa reflektojmë për gjeneratat e humbura, vendosmëria jon për të siguruar paqe të qëndrueshme për brezat e ardhshëm mund të vazhdoj. Për popullin e Kosovës unë them, ju keni kaluar në për kaq shumë sfida, por gjithashtu i keni të kaluar. Tani mund ta ndërtoni një të ardhme të denjë për njerëzit tuaj.
një shtet brenda familjes së Evropës. Kam besim se ky vizion do të jetë realiteti i ardhshëm për Kosovën dhe popullin e saj. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer ka arritur sot në Kosovë. Palmer pritet të takohet me liderët shtetëror. Ky është politikani i tretë amerikan që po qëndron në Kosovë pas arritjes së ish-presidentit amerikan Bill Clinton. Kryeparlamentari Kadri Veseli ka uruar të gjithë qytetarët për 20 vjetorin e çlirimit. Veseli në urimin e tij ka thënë se duhet falenderuar ushtrinë e çlirimtare të Kosovës, SBA-n e NATO-n për ditën që jetojmë sot dhe Kosova do të ecë përpara drejt dekadës së re. Janë 2 dekade lirie, 2 dekade krenarie, kemi shumë mitë cilët na kanë ardhur personalitete anëkënd botës për të na uruar. E falenderojmë ushtrinë çlirimtare të Kosovës për lirinë që kemi sot, i falenderojmë partnerët tanë në NATO-n. Kosova do të ecë përpara në dekadën e re, në dekadën e dytë shtetësisë, dekadën e tretë lirisë. Kosova ka vështirësi, ka sfida para vetes, por e din saksisht rrugën ka do të shkon, e din saksisht ku do të arrijnë, edhe ajo është Bashkimi Evropian dhe NATO. Faleminderit gjithëve. Edhe KFOR-i shënoi 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, në të cilin u tubuan krerët më të lartë të shtetit dhe ushtarak të lartë të NATO-s. Admirali James Fogo tha se KFOR-i mbetet në Kosovë si forcë që garanton një mjedis të qetë dhe të sigurt dhe liri të lëvizjes për të gjitha komunitetet. Në vitin 1999, rreth 50.000 ushtarë nga 39 vende erdhën në Kosovë pas marrëveshjes së Kumanovës, e cila shënoi edhe çlirimin e vendit tonë. 20 vite më parë, trupat paqëruese të KFOR-it hynë në Kosovë duke shënuar fundin e luftës së tmerrshme. Prania e tyre ngjalli siguri e shpresë për një jetë më të mirë. 2 dekada më vonë, KFOR-i shënoi 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës në një ceremoni solemne që mblodhi krerët më të lartë të shtetit e gjithashtu ushtarak të lartë të NATO-s. Admirali James Fogo, komandanti komandës së forcave të bashkuara aleate në Napoli, përmendi edhe një herë rëndësinë e misionit të KFOR-it në Kosovë si forcë që garanton një mjedis të qetë dhe të sigurt për të gjithë. KFOR-i është operacioni më i madh i NATO-s në Evropë. Ai mbetet në Kosovë si forcë që garanton një mjedis të qetë dhe të sigurt dhe liri të lëvizjes për të gjitha komunitetet. Ai ndihmon në mbrojtjen e vendeve të shenjta që paraqesin trashëgiminë e përbashkët jo vetëm të Ballkanit, por edhe të botës. Duke e bërë këtë, ne ndihmuam edhe që të japim efekt praktik vizionit të viteve të 90-ta të paqebërcëve për shoqëri tolerante, gjithëpërfshirëse dhe shumë etnike në Ballkan. Në këtë përvjetor, komandanti i tanishëm i KFOR-it Lorenzo Dadario ndër të tjera kujtoi edhe ushtarët e rënd të KFOR-it gjatë misioneve në Kosovë. Sot i kujtojmë me mirënjohje të thellë të gjithë ata që dhanë jetën e tyre për këtë mision të rëndësishëm. Duam të nderojmë shërbimin dhe sakrificën e këtyre burrave dhe grave. Për kushtimi i tyre ndaj misionit është trashëgimia e një angazhimi të qëndrueshëm që vendet anëtare dhe jo anëtare të NATO-s kanë vazhduar të japin përkundër të gjitha angazhimeve urgjente në 20 vjetët e fundit. Pas ceremonisë qendrore, Admirali Fogo mbajti një konferencë për gazetarë. I pyetur se kur e sheh Kosovën si pjesë të aleancës, Admirali Fogo tha se çështja e anëtarësimit të një vendi në NATO është proces politik. Sidoqoftë, ai tha se Kosova është në rrugë të mbarë. Nuk e di përgjigjen e asaj pyetje, por është diçka që pjesa politike do të duhet ta vendosë. Sa i përket të ardhmes së këtij vendi dhe vendeve të Ballkanit, mendoj se është e ndritur dhe mirëpresim integrimet euroatlantike që ne të gjithë i dëshirojmë e që janë paqja dhe prosperiteti. Në vitin 1999, rreth 50.000 ushtarë nga 39 vende erdhën në Kosovë. Ndër vite, 213 pjesëtar humbën jetën. Aktualisht në Kosovë ndodhen rreth 5.000 trupa të KFOR-it. Pikrisht në këtë ditë kur në Prishtinë po festohej liria, 4 qytetarë u vranë nga forcat serbe në lagjen Kodra e Diellit. 3 të rinjt, Arjanit Berisha, Uran Ajeti, Venet Bajramaj dhe Nezir Gashi rreth të 5 jetave u vranë nga 2 kriminalë serb. Njëri nga ta është dënuar me 10 vjet, ndërkaq tjetri gjendet në Arati. Familjarët e tyre akoma kërkojnë drejtësi. Ndjekim kronikën e gazetarit Besjan Meha. Edhe ju kom thënë, djali jem, trimi jem, mos të friko babin e ki këto. Ky është mesazhi i fundit që Ilas Berisha ja dha para 20 viteve djalit të tij që po luftonte me jetë. Arjanit Berisha ishte plagosur e Uran Ajeti kishte mbetur i vrarë në vend më 15 qershor të vitit 1999 nga forcat serbe para ndërtesës ku banonin në lagjen Kodra e Diellit. Përderisa gjithë Kosova po festonte çlirimin, veç Arjanitit e Uranit, aty u vranë edhe 2 persona të tjerë. Me kamja ka hull, mos i ka vrata.
ja hu armën në tokë, ai prapë ka marrë. Po interesant, i ka met plumbin në tyt, e si ka i ka bloku e revolja, për ndryshe ndoshta ku me ditë sa vrasje ishin ba. Për gjatë gjithë periudhës së bombardimeve, familjet në këtë zonë kishin qëndruar të izoluar në rrezik nga serbët. Ndërsa kur ka fillu bombardimet, kemi qenë të mbyllur. Askush nuk ka guxuar të lëviz. E posaçërisht natën. Është dashur edhe drita të fikim të gjitha. Vrasësi i njërit prej 4 shqiptarëve është dënuar me 10 vite burgjim, por pavarësisht se i njeh vrasësit e djalit të tij, serbët që vranë Arjanitin ende nuk kanë dalë para drejtësisë. Fleta rrethi ekziston, kam qenë disa herë në prokurori, nuk i dim se ku janë që me lëshu, një herë kemi mbyllë landën se mos të humbin afati, deri të zbulohen ku janë. Që me dhanë fleta rrethin ndërkombëtar, edhe pse Kosova nuk është pjesë e Europolit dhe Interpolit. Në nderim të Arjanitit e Uranit, 2 rrugë në lagjën Kodra e Diellit tashmë mbajnë emrin e tyre. Shefi shtabit të forcave të armatosura të Kroacisë, generali Mirko Shundov, sot qëndroi për vizitë zyrtare në Kosovë. Në vizitën e tij, Shundov tha se në Kosovë ka ardhur për të dëshmuar edhe një herë bashkëpunimin e mirë ndërmjet 2 vendeve dhe për të ofruar mbështetje ushtarake për FSK-n. Vizita e generalit Shundov u bë me rastin e shënimit të 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Me ceremoni shtetërore nga garda ceremoniale e forcave të sigurisë së Kosovës e pritën shefin e shtabit të forcave të armatosura të Kroacisë, generalin Mirko Shundov, ministri Rustem Berisha dhe komandanti FSK-s Rahman Rama. Rama tha se Kroacia është një shtet që gjithnjë i ka qëndruar për krah Kosovës duke theksuar synimin që Kosova të bëhet sa më parë pjesë e strukturave euroatlantike. Për neve, Kroacia është vend strategjik në regionin tonë dhe ky bashkëpunim dhe ky besim që e kemi ndërtuar ne do të vazhdojmë dhe kryesisht synimi jon kryesor është që të jemi pjesë e gjitha iniciativave regionale këtu sepse jetojmë në këtë realitet, po të njëjtën kohë synim dhe qëllimi joni është që të jemi pjesë e strukturave atlantike. Po shumë më rëndësi që ne t'i marrim përvojat dhe e kemi gjithë mundësinë që t'i marrim përvojat nga shteti kroat, po sidomos nga ushtria kroate. Generali Shundov siguroi ushtarakët kosovar për bashkëpunim të mirë ndërmjet të 2 vendeve dhe mbështetje ushtarake. Naravno, uvijek postoji prostor i za unapređenje. Gjithmonë ekziston bashkëpunimi dhe përparimi i bashkëpunimit në mes 2 shteteve, për zhvillimin e mëtutjeshëm dhe bashkëpunimin 2 palësh për mbrojtjen e 2 shteteve, po ashtu edhe bashkëpunimin nga eksperienca e ushtrisë kroate për antarësimin në NATO dhe forcimin e bashkëpunimit për qëllim të forcimit të paqes në rajon. Në prag të 20 vjetorit të intervenimit të NATO-s në Kosovë, Shundov është pritur edhe nga kryeministri Haradinaj. Më pas, ka vizituar kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. E shikus ndëruar gjatë minutave në vijim me mysafirit e ftuar në studio, në fakt me mysafirin e ftuar, do të trajtojmë zhvillimet e sotme politike në vend ku epicendër janë aktivitetet ditore të organizuara për të shënuar 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës nga Serbia. Nuk do mend, do bëhet edhe një rikapitullim i asaj që ndodhi gjatë vitit 1998-1999. Mysafir në studio është Astrid Zemaj, zëvendës drejtori i përgjithshëm në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zoti Zemaj është diplomat i karrierës, ish themeluesi i konsullatës së parë të Kosovës në Frankfurt dhe ushtues detyre ambasador në Gjermani dhe aktualisht drejtori i përgjithshëm i Ministrisë së Punëve të Jashtme. Zoti Zemaj, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë e dëgjuat dhe shikuat edhe ju edhe kronika cilat i transmetuam në kuadër të magazinës informative 55 minuta, gjithë kjo pjesë u kushtua pra 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës dhe njëkohësisht intervenimit humanitar ushtarak të NATO-s. Ju sigurisht tani do të na flisni pak a shumë për esencën e problemit të luftës në Kosovë dhe intervenimin ushtarak të NATO-s. Natyrisht sot ishte një ndër ditët më të veçanta në Republikën e Kosovës. Sot kemi një festë të madhe, është 20 vjetori i çlirimit të Kosovës dhe Kosova priti njerëzit të cilët në ditët e kaluara në kur ne po kalonim momentet më të vështira në edhe të qenurit si komb, janë sot këtu me ne, janë si ndërtues të paqes dhe të sigurisë në këtë pjesë të Evropës dhe përtej saj.
është evidente se 20 vjetori i qlirimit të Kosovës dhe intervenimit humanitar të NATO-s në Kosovë janë një kthes e madhe, dhe jo vetëm për Kosovën, por për të gjithë spektrin në këtë pjesë të Evropës dhe sidomos për jetrat e pothuajse miliona njerëzve të prekur drejt për drejt nga lufta e Kosovës, e cila ka pas një rrezik të madh dhe të shtrirjes saj edhe në vende të tjera të rajonit. Shumë është diskutuar zoti Zemaj edhe për esencën e fakteve të intervenimit në Kosovë. Po, siç jemi në dieni, është gjithmonë me rëndësi të përsëritet, sepse lufta e Kosovës nuk erdhi brenda një dite, kishte një zhvillim drastik të përkeqësimit të gjendjes në Kosovë, sidomos pas suprimimit të autonomisë së Kosovës atëherë në vitin 1989 dhe të ndalimit pothuajse tërësisht të jetës politike dhe shoqërore në Kosovë përmes një regjimi të shfrenuar, themi kështu, të aplikuar nga Slobodan Miloševići, i cili në një kohë në ish Jugosllavi atëherë akoma shihej si një faktor paqe, nëse i referohemi kohës në vitin 1995, kur ai ishte negociatori kryesor në Dayton si faktor paqe së bashku me të tjerë si ishin Mladiqi dhe Karadziqi, të cilët pas luftës në Kosovë dhe luftra në Jugosllavi përfundojnë në bankën e të akuzuarve. Vetë këto fakte të cilat i kemi dhe një pjesë e madhe nesh i përjetuam drejt për drejt, suprimimin e autonomisë që thash më parë, ndalimin e shkollave shqipe në Kosovë, pothuajse në të gjitha nivelet, suprimimin e mediave ose ndalimin e tyre në gjuhën shqipe, arrestimet masive, dhunën drastike dhe kur pas konferencës së Daytonit në vitin 1995, pothuajse u shuan të gjitha shpresat për një zgjidhje paqësore apo një luftë ishte e pashmangshme. Populli u detyrua të armatoset dhe të përballet me agresorin. A konsideroni që ka qenë ndoshta edhe plani i faktorit ndërkombëtar që shtyhet deri në këtë vit duke pasur parasysh atë gjuhën e urrejtjes, atë mënyrën cilën e ka përdorur Slobodan Milošević edhe ndaj vendeve tjera të ish Jugosllavisë në luftën në Kroaci, në Bosnjë? Ja, pa dyshim, shumë faktorë të viteve të 90-ta, por edhe përtej ne duhet, si thamë edhe më herët, nuk është lufta e Kosovës një gjë që ndodhi brenda NATO. Edhe në kuadër të ish Jugosllavisë ne nuk ishim sikurse republika tjera, sepse vetë suprimimi i autonomisë së Kosovës dhe institucionet të cilat kanë qenë këtu në Kosovë e ngushtuan ekzistencën institucionale të shqiptarëve në Kosovë dhe veprimin institucional. Forcat e rendit, atëherë policia e Kosovës që shumicë ishte edhe shqiptarë dhe struktura tjera u shuan në Kosovë. Dhe një farë forme lufta e Kosovës ndodhi me automatizëm në fund pas luftrave që i kemi pa në Jugosllavi, në Kroaci, në Bosnjë dhe dihej që goditja finale e Serbisë ndaj ish Federatës Jugoslave kishte epiqendër Kosovën dhe fatkeqësisht në masë që nuk u pa në gjitha luftrat i Jugosllavisë, sepse ne kishim të bëjmë me një kërcënim edhe etnik për shfarosje etnike, vetë dëbimi i përmbi 1 milion njerëzve nga vatrat e tyre dhe aplikimi i tokës së djegur në mënyrë sistematike tregon se këto veprime nuk ishin pa asnjëherë pas luftës së dytë botërore. Domethënë ne kemi një shembull aq ekstravagant kundër një popull kundër një populli, saqë në luftën e Kosovës mund gjejmë krahasime vetëm me rastet e luftës së dytë botërore. Zoti Zemaj, duke shfletuar edhe dokumentet të historisë, po dhe shërbimeve të ndryshme të vendeve, qoftë ato cilat e kanë përkrahë çlirimin e Kosovës, po njëkohësisht edhe ato cilat praktikisht nuk kanë dashur që Kosova të ndahet pra nga ish Jugoslavia, a mendoni që plan ka qenë që lufta fillimisht vitet të 89, atëherë kur filluan edhe vrasja e ish ushtarëve, mendoj shqiptarë që kanë qenë armatën jugoslave, që lufta të filloj në Kosovë, pastaj të vazhdoj Kroaci, Bosnjë tjerë. Për shkallëzimi i situatës në fund viteve 80-ta dhe në fillim të viteve 90-ta lënë me kuptua që të gjitha masat kanë qenë të parashikueshme se Serbia do t'i aplikojë kundrej Kosovës dhe në veçanti kundrej popullatës shqiptare këtu. Fatmirësisht ruajtja e etnisë dhe nëse e shikojmë me një parametër vetëm brenda 10 viteve,
nëse i referohemi largimit masiv të shqiptarëve nga ish Jugoslavia në atë kohë, nga gjitha trojet, pothuajse dhe në veçanti nga Kosova, shije se ka një plan sistematik të kanosjes së qenies shqiptare në ish Jugosllavi. Domethënë, nëse ne i shikojmë ato qindra mira largime të bashkëdhetarëve tanë në vitet 90-ta, edhe një herë po e përsëris, zhvesh janë nga çdo instrument edhe institucional, edhe i sigurisë këtu në Kosovë, atëherë ka qenë një përgatitje, një ogërzi i cili nuk ka mund të përfundoj ndryshe përpos një përplasje të armatosur e cila rezultoi me luftën e Kosovës në vitin 1998 dhe 99. Nëse i shohim gjitha faktet, pothuajse në mënyrë sistematike, ne i shpëtuam një vrasje ndoshta të industrializuar. Dhe këtu e kemi një shfarosje të industrializuar, dhe këtu e kemi një mrekulli. Për krahas shklirimit të Kosovës në vitin 1999, e kemi edhe kthimin e përmbi 1 milion njerëzve në shtëpitë e tyre, edhe pse pothuajse me një përqindje një kohë shumë të shkurt dhe ishin tërësisht të shkatruara në një zonë e cila ishte aplikuar praktika e luftës që njihet gjuhën ushtarake toka e djegur. Dhe Kosova hapin e dytë, do më thonë, mileniumin e dytë e bëri me një ringjallje etnike edhe në këtë pjesë të Evropës. Zoti Zemaj, duke pas parasysh tërë këto vujtje, këto gjenocid që ushtronte pushteti Miloševićit ndaj popullatës shqiptare në Kosovë, pse pas luftës mos them kushtimisht ashtu u vënë ndyshje, po pse i dha shumë hapësirë argumenteve pro dhe kundër legitimitetit të intervenimit apo ndërhyrjes humanitare ushtarake të NATO-s këtu? Shiko, kjo është, nëse sot ne gjendemi tani në një situatë krejtësisht tjetër, edhe pothuajse të relaksuar, me bën një krahasim tillë, sepse nëse e shohim gjatë luftës së Kosovës, nëse e marrim kryekput intervenimin, kush ishin ata faktorë ndërkombëtar apo shtete, qeveri, të cilat ishin për intervenimin e NATO-s dhe kundër intervenimit të NATO-s, sot një farforme janë për edhe kundër shtetësisë së Republikës së Kosovës. Domethënë, u rreshtuan shtetet diametralisht kundërt me mbrojtjen e jetës së njerëzve në Kosovë, vetëm për më urujt disa parime të drejtës ndërkombëtare, ndoshta në rastin e Kosovës. Dhe lufta e Kosovës ka qenë legjitime. Dhe nëse e marrim në tërësie Kartën e Kombeve të Bashkuara, atëherë ne e shohim se nuk ka ndonjë dalesë të tillë e cila nuk e stopon vrasjen e njerëzve dhe sidomos vrasjet masive në masë. Disa pikave historike në këtë rast, nëse i referohem Srebrenicës, masakrës Srebrenicës apo Ruandës, nuk pritej se do të ndodhte ndryshe në Kosovë. Dhe ne kemi një shembull i cili nga një herë shpesh edhe anashkalohet jashtë kufive të Kosovës, këtu përmendet shumë shpejt, po që duhet të përmendet dhe të evidentohet si një rastet më të dhimbshme të vitit 1999 është masakra e Reçakut. Pra, regjimi serb, forcat e armatosura, të uniformuara, të gjitha kategorive ishin dhe jo rrallëherë të shtyra drejt për drejt, edhe nga hierarkia me lartë ushtarake dhe politike të programuar për masakra dhe për dëbimin e popullatës civile. Vetë fakti se në Kosovë kishte disa qindra mira njerëz të larguar para intervenimit të NATO-s, për shembull gjatë vitit 98, dhe veç se ishin vrarë disa mira njerëz në Kosovë, atëherë intervenimi jo vetëm që është legjitim, po është edhe forma e vetme që ka mund të ndaloj ndoshta edhe një shfarosje masive e cila do të kishte përfunduar me një fushatë gjenocidiale ndoshta të paparë. Zoti Zeman, ndonse pas marrëveshjes së Rambujës u dha veç një sinjal që NATO pashmangshëm do të intervenojë në Kosovë, po a konsideroni që këto masakra veç mas ajo e Reçakut ishte ai argumenti kryesor që t'i bindë edhe ata cilët kishin hezitim për ndërhyrë në Kosovë që të vi drejt tek intervenimi ushtarak i NATO-s?
Reçaku ishte kulminacioni i krimeve në atë kohë, sepse krimet më monstruoze ndodhen edhe pas intervenimit. Kishte edhe krime tjera, por Reçaku ishte kulminacioni i saj. Por përpjekjet ndërkombëtare, kemi kohën e OSBE-s, në atë kohë që drejtuar nga ambasadori William Wacker, po edhe rezolutat e pasnishme në Këshillin e Sigurimit për ta sjellë Serbinë në tavolinën e bisedimeve kishin dështuar, apo për ta zbutur agresionin që ushtroi këtu në Kosovë. Dhe deri në momentin e fundit, deri me datën 23, një natë para se të fillojnë bombardimet, kishte përpjekje sidomos te aktorëve kryesor. Kemi për shembull takimin e fundit, minutat e fundit të ambasadorit Holbrooke me ish diktatorin Milošević, i cili ndodh vetëm pak orë para bombardimeve. Dhe ajo mania ballkanike, siç shprehen në atë kohë edhe diplomati amerikan, te Miloševići shihej qartë. Prandaj intervenimi ishte i pashmangshëm dhe fatmirësisht 78 ditët e bombardimeve nuk u ndalen në asnjë kohë dhe në asnjë moment dhe Serbia u detyrua që të vijë. Dhe është me rëndësi të ceket, sepse tërheqja e forcave serbe ka ndodhur me një kapitullim të ushtrisë serbe në Kosovë. Ka pas mundësi, zoti Zemër, që të njëjtën kohë të intervenimit nga ajri i forcave të NATO-s për të shmangur dhe evituar gjitha ato krime tjera të cilat i bëri Serbia gjatë këtyre 78 ditëve të intervenimit të NATO-s, nëse do të hynte edhe Kombësoria në moment kur filluan sulmet ajrore? Ndoshta është përtej kompetenca dhe vlerësimet mia, është një spektër i veçantë profesional i natyrës ushtarake, po megjithatë unë mendoj nga kjo kohë, po edhe nga të përjetuarit të asaj kohë, kur ne ishim drejt për drejt, ndoshta edhe të përfshirë në situatën, edhe në teren, e shohim se bombardimet e NATO-s ishte mënyra më efikase për ta detyruar Serbinë atëhershme që të gjynjëzohet dhe të detyrohet për të kapituluar. A flasim pak edhe për qëndrimet e organizatave dhe shteteve dhe personaliteteve politike ndërkombëtare me influencë rreth çështjes së legitimitetit dhe intervenimit ushtarak, si edhe deklaratat e tyre në rastin e Kosovës. Po, gjitha ato ne pjesërisht i cekëm, por mos më hy këtu në detale. Ne kemi, domethënë, pothuajse edhe presidentin Clinton atëherë, ishte Tony Blair, ishte qeveria gjermane dhe po ndalim këtu për shembull te Gjermania. Asnjë pothuajse nga shtetet anëtare të aleatit të NATO-s nuk e kishte pas më vështirë të intervenoj jashtë kufive të saj se sa Gjermania. Dhe vetë parlamenti gjerman dhe qeveria gjermane kishte pasur një debat shumë të nxehtë gjatë asaj periudhe se si do të përballet me aplikimin e forca ushtarake jashtë Gjermanisë pas luftës së dytë botërore. Për herë të parë ne kemi qenë me fat sepse NATO intervenoi që nga themelimi i saj në Kosovë. Domethënë këtu kemi të bëj me shpëtimin e një populli nga një regjim sistematik i cili nëse i shohim rrethanat se si ka shkuar deri edhe të dëbimi i popullsisë shqiptare nga Kosova në mënyrë masovike dhe sistematike, atëherë ne kemi të bëjmë me plane dhe elaborate të programuara. Dhe kemi veç mas duhet ta përmendim edhe deklaratën e ish kryetarit të tani të ndjerë të Kombeve të Bashkuara të OKB-s, Kofi Annanit, i cili e qartëson qartë nevojën e intervenimit në atë kohë. Dhe këto janë disa nga momentet historike ndoshta që Evropa nuk i kishte përjetuar pas luftës së dytë botërore, kur e kishin pothuajse bota perëndimore një zë unik për shpëtimin e një populli, sepse qëllimi kryesor në atë kohë ishte shpëtimi dhe ndalja e luftës tonë Kosovë dhe shpëtimi nga masakras, ndalja një gjenocidi i cili ishte në vazhdimsi dhe vendosja e paqes dhe sigurisë në rajon. A ka ekzistu, zoti Zeme, edhe një rrezik i një konflikti mes superfuqive botërore, sepse kemi qenë dëshmitarë dhe në atë kohë që nuk kanë qenë gjitha pro ndërhyrjes ushtarake të NATO-s, njëra prej tyre ka qenë Rusia, e cila vazhdon edhe tash tutje që të jetë kundër shtetit Kosovës, avancimit në strukturat euroatlantike e tjerë. Natyrisht
nëse shpërndarja e luftës së Kosovës do të shpërndajë edhe në shtetet e rajonit për rreth në Maqedoni dhe Shqipëri dhe ndoshta do të kishte edhe efekte në shtetet të cilat ishin antar apo të afërta me Unionin Evropian, atëherë sepse në luftën e Kosovës është me rëndësi të cekët janë takuar drejt për drejt interesat e perëndimit dhe të lindjes. Nëse ne e kemi në mënyrë klasike, ramje në murit Berlinit 1989 në Berlin, këtu në Kosovë, lufta e Kosovës dhe vendosja e paqes, intervenimi i NATO-s dhe gjithë këta faktor e kemi një ndarje përfundimisht të këtij rajonit nga një pjesë tjetër e cila sepse Kosova ka vetëm një adresë, ka Brukselin, e ka Washingtonin dhe ky është orientimi i perëndimor. Dhe nëse ne i shohim ata faktor të atëhershëm me këta sot në tanishëm, dhe e shohim zhvillimin e rajonit dhe integrimet euroatlantike, e shohim që ka qenë interesi vendosjes të paqes dhe stabilitetit në Ballkanin perëndimor apo siç mund të ketë ndodhur më së keqe në Evropën juglindore. Mos harrojmë, zoti Zeme, pas një përkushtimi dhe një kohë gjatë gjatë, ju keni punuar edhe në promovimin, botimin e këtij libri që ka të bëjë pikërisht rreth legitimitetit dhe intervenimit ushtarak në Kosovë. Çfarë në fakt përmban më tepër ky libër juaj? Legitimiteti i intervenimit humanitar ushtarak në Kosovë trajton këtë temë, rastin e Kosovës, intervenimet humanitare dhe të drejtën ndërkombëtare në rastin e Kosovës. Libri është botuar në vitin 2013. Po pasi që ishim një temë aktuale, pa është arsyeshme që ta sjellim një kopje ta kemi. Libri është në duart e lexuesve, është shpërndarë natyrisht falas dhe ndoshta është një ndër punimet e pakta të kësaj natyre në gjuhën shqipe. Si është prit zoti Zeme pikërisht nga ato personalitete, ata oficerë ushtarak e tjerë botëror, cilët edhe kanë marrë pjesë në qoftë në logjistike, politika apo ushtarake në shlirimin e Kosovës? Se e di që ky libër është botuar edhe vende tjera, jo vetëm Kosovë. Libri është promovuar për herë të parë në Amerikë, natyrisht në epicentrin e Lirisë, që lidhet ndoshta edhe fati jo vetëm i Kosovës, por edhe i shumë popujve me paqe dhe stabilitet. Është promovuar në New York, ka vazhduar në disa shtete evropiane dhe në Prishtinë këtu, është prit shumë mirë. Po sot ishte ndoshta një lidhje emocionale që mund ta potencoj takimi me figurat emblematike të kohës. Sot kemi presidentin Clinton dhe sekretarin e shtetit Albright, që ndoshta pamjet e tyre në televizionet në kohën e atëhershme ishin shpresë për me jetuar dhe fal këtij angazhimi të miqve të Kosovës dhe popullit të Kosovës për liri dhe për pavarësi në pothuajse në dekada dhe veçmas gjatë viteve të 90-ta dhe luftës së Kosovës, ne sot qëndrojmë këtu. Kosova sot është shtet sovran dhe i pavarur, është i njohur ndërkombëtarisht dhe ka zhvilluar jo vetëm ato të pritërat, po që për ne kanë qenë të pritshme, por edhe skeptikët më të mëdhaj. Republika e Kosovës i ka sfidu të pranojnë realitetin e ri në Ballkan dhe në Evropë me një shtet i cili ka kriju paqe dhe stabilitet në këtë pjesë të botës. Vetë fakti që miqtë tanë vinë sot këtu dhe janë prezent në një Republikë të Kosovës sovrane dhe të pavarur, e cila edhe pjesë e pas luftës është gjithmonë në relacion me faktorin ndërkombëtar, e njohur ndërkombëtarisht për mbi 116 shtete dhe me shumë struktura dhe institucione shtetërore të zhvilluara dhe shumë stabile, është edhe një satisfaksion edhe për punën e tyre. Dhe t'i kemi këta njerëz të këtij kalibri sot në Kosovë është mrekulli ndoshta edhe shpëtimit ton, po edhe përkushtimit ton të asaj kohe. Mbas jemi tek vizita e zotit Clinton, zonjës Albright, po njëkohësisht edhe të zëvendësimit sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer, në kupton kjo që edhe kjo vizitë është një rikonfirmim i mbështetjes së fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës, avancimit të proceseve shtetëndërtuese të atyre euroatlantike të vendit tonë. Natyrisht që prezenca e tyre është një rikonfirmim
për paqen, për stabilitetin dhe për Republikën e Kosovës dhe popullin e saj. Ne jemi në procese drejt integrimeve evropiane dhe euroatlantike. Çdo ditë shihet, rezultatet e këtij vendi janë shumë evidente dhe të gjithë ata të cilët ndoshta e thash më herët që mos përsëritem, ishin skeptik të djeshëm, sot janë bashkëpunëtor në avancimet tona rajonale në kontinentin ton, po edhe ndërkombëtare. Ne padyshim që jemi në disa organizata ndërkombëtare jemi të antarësuar dhe synimi në final është të jemi shumë shpejt edhe antar i Kombeve të Bashkuara, ku e meriton vendin dhe ku është me shumë merit vendi i këtij populli dhe këtij shteti. Pse keni qenë vazhdimisht i angazhuar dhe pse jo vazhdimisht prezent në Kosovë, megjithatë keni pas një uri, keni shkëmby informacione dhe përvojat e juaja politike dhe ushtarake gjatë gjithë kohës pas luftës në Kosovë, si konsideroni gjitha proceset cilat ka ecë Kosova prej 99-s deri më sot? Po pjesa e dytë pas luftës është pjesë e stabilitetit, e rindërtimit dhe e transformimit të një shoqërie e cila kishte kaluar një regjim të egër, 10 vjeçar dhe një luftë shumë të ashpër brenda territorit saj, me dëme të mëdha. Ne kemi përmbi 13.000 viktima në njerëz, kemi akoma njerëz dhe familjarë të dashur, të cilët nuk janë gjetur akoma. Fati tyre nuk dihet, përmi 1500 dhe kemi edhe qindra mira ndoshta akoma që janë si pjesë e këtij devijimi masiv që ndoshta kanë përfunduar jashtë Kosovës. Dhe të gjitha proceset nga 99 deri në pavarësinë e Republikës Kosovës, shpalljen e pavarësisë së Kosovës në vitin 2008 janë të gjitha në koordinim me Bashkinë Ndërkombëtare. Unë jam pjesë e shërbimit jashtëm, që nga themelimi i shërbimit, dhe një ndër shtyllat kryesore të shtetformimit dhe të shtetësisë saj edhe në arenën ndërkombëtare është edhe krijimi nga baza e Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe shërbimit diplomatik dhe konsullor të Republikës së Kosovës. Dhe vetë fakti që ne brenda një afati rekord, sepse në ish Jugosllavi asnjëri nga diplomatët tanë që i kemi jashtë vendit dhe brenda këtu në Ministrinë e Punëve të Jashtme nuk kanë shërbyer në sistemet paraprake të diplomacisë të ish sistemit. Dhe po të krahasohemi me republikat që kanë qenë në kuadër të Federatës Jugoslave, Kosova ka dhënë një shembull tejet pozitiv në etablimin, funksionalizimin dhe avancimin e shërbimit diplomatik dhe konsullor të Republikës së Kosovës. Sot brenda këtij 10 vjeçari dhe sapo kemi filluar dekadën e dytë, ne jemi prezent me misionet tona diplomatike në të gjitha kontinentet. Kemi përmbi 30 ambasada dhe 15 misione konsullore dhe ky është një faktor tjetër i fuqizimit të shtetësisë së Republikës së Kosovës edhe në arenën ndërkombëtare. Cilat janë sfidat të thëzime me të cilat po ballafaqohet shërbimi diplomatik i Kosovës? Shikoni, ne kemi arrit sepse një pjesë e madhe e gjërave të cilat plasohen ndoshta në publik nuk mund të plasohen në mënyrën e duhur. Ne kemi të bëjmë me krijimin e një shërbimi. Kemi filluar në vitin 2008, Ministria e Punëve të Jashtme ka filluar me 10 ambasadat misionet e para dhe në vitin 2009 është zhvilluar edhe me sistemin diplomatik dhe konsullor, është avancuar. Nga viti 2009 në vitin 2019 i kemi vetëm 10 vite dhe brenda këtij intervali kohor ne kemi arritur ta kemi atë shtrirje diplomatike dhe konsullore në pothuajse në të gjitha kontinentet. Duke qenë që kam pasur fatin nderin dhe privilegjin të shërbej këtij vendi në shërbimin e jashtëm dhe që nga fillimi në Gjermani dhe deri në kthimin tim në Ministrinë e Punëve të Jashtme, e kam përcjell nga afër se sa shërbimi i jashtëm dhe shërbimi diplomatik dhe konsullor i Kosovës jo vetëm me prezencën, po edhe me proceset janë të avancuara dhe kanë lehtësuar jetën e qytetarëve dhe komunikimin me faktorët ndërkombëtar në shtetet pranuese, në organizatat ndërkombëtare dhe përtej tyre. Nëse ndalemi për shembull në Gjermani, ne
ku unë kam shërby një kohë dhe deri në kthimin tim Kosovë kanë qenë në pozitën e ushtruesit detyrës ambasadorit apo ngarkuarit me punë të përkohshme në Gjermani. Ne kemi arritur nga viti 2008 deri në 2019 nga zero t'i kemi ambasadën, seksionin konsullor në ambasadë, 3 konsulata, tani edhe 2 tjera të cilat do hapen dhe jemi shumë prezent edhe pranë jetës qytetarëve tanë, por edhe pranë institucioneve gjermane dhe organizatave ndërkombëtare. Do me thonë, gjitha këto procese janë rezultat i punës e gjithë Ministrisë së Punëve të Jashtme, stafit të saj, dhe në kuadër të këtyre proceseve ne kemi arritur jo vetëm të konsolidohemi, po të jemi ndoshta edhe shembulli më i mirë në disa sektore të cilat edhe shtetet e avancuara dhe me diplomaci më të hershme të konsoliduara sot i kemi lënë prapa. Dhe me krenari mund të them se Republika e Kosovës në këtë aspekt ndoshta mos me qenë vetë lavdues këtë për Ministrinë e Punëve të Jashtme, po e ka përmbush një mision i cili deri me tani ka dhënë një pamje pozitive të Republikës së Kosovës në arenën ndërkombëtare. Përveç rëndësisë që ka aspekti i forcimit të subjektivitetit ndërkombëtar, procese më rëndësia janë edhe antarësimi në organizata rajonale dhe ndërkombëtare. E dim që kemi pas sfida dhe vazhdojmë të kemi sfida sidomos tek procesi i antarësimit në Interpol. Shiko, këto janë proceset të cilat ndoshta kanë marrë një kohë dhe një debat shumë gjerë këtu brenda në Kosovë, po ne jemi antarë të shumë organizatave ndërkombëtare dhe rajonale. Kemi disa procese të cilat si vjet për herë të parë i kryeson këtu Kosova në rajon, dhe organizatat dhe organizmat tjerë ndërkombëtar mbetin synimi në final. Ne procesin e Interpolit nga ana jonë e shohim që si një dështim të Serbisë për të avancuar, për të ndërprer krimin ndoshta për të parandaluar krimin, sepse antarësimi i Kosovës në Interpol i ndihmon shumë faktorëve, dhe jo vetëm e Kosovës. Policia e Kosovës është një ndër policit ose në mesin e policive më të respektuara jo vetëm të rajonit, por edhe në botë. Dhe për atë arsye dhe 10 shtete të cilat janë deklaruar në një sistem i cili për ne është teknik, fatkeqësisht është politizuar. Ne e shohim policinë e Kosovës si një polici e cila padrejtësisht ju është bërë pamëndshme ndoshta. Megjithatë, zoti Zemës, edhe pak minuta kemi në dispozicion, nuk është befasi pse Serbia bë gjithë këto lobim për të kundërshtuar edhe për të luftuar me çdo kusht antarësimin e Kosovës në për organizata ndërkombëtare veçmas në Interpol. Më intereson të di ku janë ato mangësitë e shtetit tonë, pse ende nuk jemi pjesë e Interpolit dhe nuk arritum që t'i bindim edhe shtetet tjera që kanë hezitim që të votojnë pro antarësimit Kosovës në Interpol. Shteti ynë nuk ka mangësi në këtë aspekt, të gjitha grupet punuese të mëparshme kanë bërë një punë shumë të mirë dhe është evidente dhe sepse nga viti 2015 votimi i fundit ka qenë në vitin 2018 dhe është bërë një punë shumë e mirë në terren. Por sistemi është politizuar, domethënë ky projekt ka marrë një kaje të politizuar. E thash edhe më herët, është fatkeqësi ndoshta edhe për nuk ka qenë një pamje e mirë edhe për ato shtete që ne presim një votim të ardhmen shumë pozitiv, dhe ky proces është i natyrës policore dhe Kosova ka bërë punën shumë mirë në aspektin e shpërndarjes së materiale dhe informacione shumë drejta dhe mos arritja e kuotës së numrit dhe kuotës së duhur, ne nuk e shohim si dështim në Ministrinë e Punëve të Jashtme, po është dështim i atyre të cilët ndoshta nuk e kanë dhënë një qasje që ka pas Kosova, apo nuk kanë votuar në favor. Ne do ta vazhdojmë punën e antarësimit dhe nuk do të ndalemi jo vetëm në Interpol, por deri sa të Kosova të antarësohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe ky është qëllimi final jo vetëm i Ministrisë Punëve të Jashtme, po i gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës.
Zotë Zemë, nëse mund me shkurtimisht ta që s'ka mangësi shteti jonë veç mas edhe Ministria Punëve të jashtë me herën e kaluar është vrejt shumë si mangësia dhe gabimi madh që zyrtarët Ministrisë Punëve të jashtme kanë dalë publikisht, kanë dhënë deklarata që kemi arrit deri në këtë numër shembull të votave të cilat do të votojnë pro antarësimit të Kosovës në Interpol, në anën tjetër lobi sërb ka qenë aq i fuqishëm sa e ka pengu dhe i ka bindë ato shtete që edhe në rast se kanë pas bindje që të votojnë pro, dolen kundër me votë ndaj Kosovës. E thash edhe me herë, Ministria Punëve të Jashtme e ka bërë dhe institucionet e Kosovës e kanë bërë një punë shumë të mirë. Shë fatkeqësisht, edhe njerë për përsëris, sistemi dhe gjithë kjo është politizu. Ne kemi pas një qasje ndoshta nëse vrejmë gjatë në fillim të këtij viti dhe e kemi pas si që qunte ambasadori Gjerman në Kombet e Bashkuara disa të shëtitje të diplomacisë serbe kinse për tërheqje në njohjeve dhe fushata u tilla, natyrisht që ne po përballemi me sfida nga ana e Serbisë, po kjo nuk do të thotë që institucionet e Republikës së Kosovës nuk do të avancojnë drejt synimeve finale. Nuk duhet të kemi një gjuhë depresive dhe një lloj pesimizmi në këto procese. Natyrisht që e thamë edhe më herët, atëherë ata të cilët ishin kundër ai paqes, stabilitetit dhe lirisë së Kosovës, sot në një farë forme janë akoma skeptik në njohjen e realitetit të ri dhe pavarësisë së Kosovës. Ne besojmë shumë shpejt që shumica këtyre shteteve do të ndrojë mendim dhe do të bashkohet të gjithë atyre shteteve të cilat e kanë njohur realitetin e ri në Ballkan, e kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe mos të bëhen pengesë e sidomos e organizmave të sigurisë dhe të rendit, siç është organizata Interpolit. Mos të harrojmë që Kosova është antare e disa organizatave edhe në aspektin bilateral, po edhe në aspektin multilateral të sigurisë. Ne kemi marrëdhënie kontraktuale me shtete veç e veç dhe organizma, jemi në prag të marrëveshjeve edhe të avancuara tjera me faktor këtu në Evropë dhe përtej. Prandaj nuk e shoh që një dështim i Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe institucionet të Kosovës votimin e vitit kaluar, po kanë qenë disa faktorë të cilat e kanë pruar gjën. Unë besoj që Kosova do të ecë drejt këtyre integrimeve dhe antarësimet janë një proces i cili nuk janë vetëm në interes tonin, por është në interes edhe të Evropës, në kësaj pjesë të Evropës dhe përtej saj. Të shpresojmë edhe për këto procese zeme ashtu siç po shpresojmë që ndodhe edhe liberalizimi i vizave. Ne të falenderojmë shumë që ishe prezent sot në studio dhe debatuam për një temë shumë me rëndësi veçmas për ato cilë ndryshoj edhe në çdo aspekt jetën e qytetarëve të Kosovës pra 20 vjetor intervenimit ushtarak dhe humanitar të NATO-s. Pikërisht ka pas edhe në atë kohë njerëz që të cilët kanë qenë skeptik sepse do të vijë liria e Kosovës, Kosova do të çlirohet, ka pas skeptik edhe që Kosova do të pavarësohet dhe nuk duhet të jemi fort skeptik dhe të jemi pesimist se Kosova do të ecë drejt antarësimeve evropiane dhe euroatlantike dhe mekanizma të tjerë. Unë ju falenderoj juve për kohën, një përshëndetje të veçantë për gjithë shikuesit e RTK-s dhe urime edhe një herë ky 20 vjetor dhe urojmë që vitin e ardhshëm të kemi të finalizuar dhe proceset që fatkeqësisht ndoshta quhen në dështim. Faleminderit shumë atëherë shikues të nderuar, pra ndoqët bisedën me mysafirin tanë zotin Astrid Zemës, drejtor i përgjithshëm i Ministrisë Punëve të Jashtme. Folëm pra për 20 vjetorin e intervenimit ushtarak të NATO-s dhe njëkohësisht edhe legitimitetin e këtij intervenimi. Ju njoftojmë se nesër Radio Televizioni Kosovës gjatë tërë ditës do të ketë program special kushtuar 12 qershorit, ditës së çlirimit të Kosovës dhe 20 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Pas pak do të mund të ndiqni edhe edicionin e radhës të lajmeve të orës 23. Mirëmbëjtje.